Argentina, përshëndetje, mirë se erdhe, mësafire e imi asat. Faleminderit shumë për ftesën, mirë se gjeta. Pas një kohë shumë të qotë, se shkaku i jetës private, shtacanis, i jetës bashkëtore, jem artu, tash po kalën një periud këtë tjetër. Kallëzëm me 2-3 fjallë, kjo periuda, që që kishe përshku me 3 fjallë? Me 3 fjallë? Problem me 3 fjallë. Më i me thonë që shumë me 3 fjallë. E nxanë me, më thonë, busy. All the time. Busy all the time, që? Busy all the time. Po. E ke pëlqyer këtë pjesën bashkëshortore? Më po. Shumë në fillim apo tash? Gjatë gjithë kohës. Po e shoh që lidhja mes neve dita ditës hala më shumë po forcohet, hala më mirë po kalojmë. Të më thonë mirë shumë, jem të e përjetu, qëto fazë. Kësaj familje, ju ka shtu edhe Noa. Po. Për ndryshe për Noa, disa portale kanë shku edhe që është vajtë, shko ku i emrit. Po. Me gjitha të është djala, po? Po. Kalzana, se që farë ndjenje të ka sjellë kjo e një gjithë? Është ndjenje pa përshkryshme. Do më thonë ti, edhe kur isha 7 zane, e kisha një ndjenjë të veçanë, do më thonë se e kini jetë me ndateje dhe po prapë normal ndryshë është këtë lindë dhe halo, do më thonë e shë që nuk ka asiloj dashnije, do më thonë nuk e kom përjetu. Edhe besoj që çdo prind mundet me thonë që ashtu është që s'ka ndjenjë më të mirë, nuk ka dashuri më të pastërt, më të sinqert dhe më thonë më ka... Zbukuru jetë. Definitivisht. Mirë, gjatë kohës kur ke qenë në pushime, e dim që në në fillim nuk e kemi ditë as njerëzit, as portalet, as mediat, gjithë që ka qenë lartë tyre. E kemë bajtë qëllimisht? Apo... Po... Me thëmë drejten, thojnë edhe doktorje, thojnë që së është mirë me bo publike, deri sa kalën 3 mujshi, 4 mujshi, kështu që së mundë me ndodhë komplikime, së është mirë me informu njerës njerë. Pastaj, kër i kom bo 5 muj, pastaj i kom bo publike, se edhe filloj barku, mu të regu. A kështu, qëllimisht, mënaj, me thonë drejten, përveç edhe rrethit tem, dhe i vonë nuk e kom të regu, kështu që sot që e kom bu me nëjë qëllim, po thjesht kam prit pak këtit. Ka qenë ma sigurt edhe ma... Qysh arritë me mshef edhe pse të gjitha të foto publikun prej pushimeve tua në Tajland? Po, faktikisht edhe në Tajland nuk është që jëmë të regu. Nga muj i 5 kam fillu më të regu edhe... Se di, edhe mendoj që ndoshta shumë gjana në jetë edhe mundona me majtë private, deri sa normal. Një është ratë për mi të regu. Mirë, kër jemi të pushime dhe mujtë mjallit që keni kalu bashkë me Dugin atje, a ka shku ashtu që shke dashë gjithë shka? Po, ka shku shumë mirë, përveç fakti që kemi dashtë disa gjana ma më i më thonë ma të rëzikshme me bo bungee jumping e këto që s'kemi mujtë me bo pastaj përshka këtë që jam shtatë zanë, po gjana tjera kejtë shumë mirë, në gjungla jemi shku, kemi bo safari trip, se këto që janë e shumë mirë kemi kalu, e koha perfect, te për mirë. Me siguri këto pulltimin për atje kini rezervu shumë aherët po. Para se me di se që ke qenë po. Shtatë zonë, kje ka qenë arsye edhe pse nashtë aske mujtë mi provu ato po, për një gjemë. Po, kërë i kemi prënotu, do më thonë biletat, unë nuk jem kohë në djeni, halo, që jem shtatë zonë, po pastaj nuk e pam të arsyshme që mos më shku heq, se dishim që tani ja tash më shku, ja heq më dej në vitin tjetër, se është problem pak me othtu me kërë jeshtë atë zonë. Se dhe mos mujtë e fundit është shumë probleme, unë bashkë mujtë e fundit
gjatë verës. Jam kon 7 zanë dhe s'kemi mujt shkun pushime hala. Kështu që... Po presëm edhe pak. Na dimnit e kemi. S'ka problem, Tajlanda e nëzirë dhe dimnit. Mirë, e përmendë 7 zanis, edhe gjatë 7 zanis me siguri ke pas nevoj me mi pas njerëzit afer edhe... edhe i ke pas. Kënë ke pas mas shumë t'i afer gjatë 7 zanis edhe kune e ke marri natë, veç më zonë t'u i dugit. jo, as pak. Për fatë mirë dugit jo, heq, se ako marri natë, ka qenë shumë involvum gjatë gjithë kohës, ka ndimu gjatë gjithë kohës, në më thonë, gjithë gjë, edhe në përshpi, darken e ka bogati gjithë ditë, në më thonë, një burë perfekt, me thonë. Kështu ndim kemi pas gjatë gjithë kohës, mami Dugit, shoqet e mija kanë ardhë në vizita shumë shpesh, një anën për shoqet shumë ja pata marri natë, okay. Shumë keqë se basha jo që unë i ke mas shumë ti që asaj ja ku marri natë. Ti kujna unë e di që duhet gjatë 7 zanis mija marri natë. Po, edhe pse ti se, du më thonë... Nuk e kuptan pse. Nuk e kuptan pse. Po tash du më thonë o këthy apet e du mas shumë ti. thojnë që kujtja me rinati dhe i në gjanë me dë gjanë. Po thojnë që është të po. A e ki problem nëse i në gjanë me dë gjanë? Jo, as pak se është shumë e mirë, shumë. Okej, okay, mirë shumë. Pse ja kini lau në emrin Noa? Noa, po. Që bisedum edhe ma herët, këto në Kosovë, ma vonë e kuptova që vajzave ja u lojnë ma shumë. Mirë po në që kam jetu në Hollandë dhe gjithmonë kam jetë këja mërë. Djali ku ishi se ka pasë emri Noa edhe më ka dokë shumë simpatik, ka t'inglu shumë bukur edhe djali o konë shumë i lezetshëm edhe gjithmonë kam jetë në kry. Për fatë mirë edhe Dugit i ka pëlqy emri. Normalisht pak skeptik se të nabod njerës të poshtë për qika, tani pës... Nuk e patë të problem. Jo, së pak. Këtë pjesë. Nuk ka dhe më thonë e histori tjetër që më shëve ma sa me të, pëse dim që... Po, është emën biblik, është emën që njofin gjithë botën, ka dhe më thonë një shumë bukur sjellë si i paqes, që më vela jo ka pëlqy, po nuk i kemi gjithë pra të fakt. Mirë, no, është tash në... Sa javësh ose muq? Sot 6 javësh. Sot 6 javësh. Edhe apo hanate me apo i ki problem këtë pjesën e të qenërit nan, apo po e kalen e zashën? Jo, për fatë mirë, po kemi edhe shumë ndim nga mamat, nga shoqet, kur kam do një punë, vine e këshyrin, do njëherë edhe natën, nëse kalojnë disa ditë që s'kam fit mirë, po edhe bebi është shumë i urtë. Shumë kemi pas fatë, nuk qanë natën, nuk... Dhe më thonë... është shumë i urtë? Shumë i urtë, shumë. Për momentin me kam është? Për momentin me Dugin. Me Dugin? Me babi? Po. Babi? Apo njët i lumë tërë me këtë pjesën e cënë me babi? Shumë, dhe më thonë, po e shofë që edhe i si përstonë ka ndryshu, pak është ma i butë, është ma... Dhe më thonë, është shumë interesantë me pa një person në qatë rol të babit. Se e kom njofë si Dugi, si i dashri jem, dhe më thonë, dilëshim, knaqshim, tash, dhe më thonë, jemi ma taman prind, dhe më thonë, jepër më nësi gjanave tjera, mundua me kërsy ma shumë, dhe më thonë, ma ndryshe, po për të mirë, mu më duke që se di. Po më duket edhe që Noën e kemi që një vjetë, ama shumë vitë se jemi, qatë që jemi ambientur, qatë që jemi... A është rritë ashtë një për duken ma shumë pasi... Po, ba tjetër, po. Mendoj që vishë nga ka kërcu lidhja, e shofëm një tjetër ndryshet ashtë... Se di, e kom pa që me të vërtet edhe po bojmë shumë për një tjetërën, e kom pasa është përkushtu aj që më ka dok një gjë shumë
e vlerësoj shumë, domethënë nga ana ti, nga ana familjes ti që shumë janë për kujdes, mami duket. Domethënë përveç familjes time edhe familja duket shumë na kanë ndihmuar, na kanë ndejt afër. Domethënë edhe raportet me vjerën e ki shumë mirë. Po, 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 tjetër. Mirë. Kur të jemi të edhe tek rrjetet sociale, është diçka tjetër që është komentuar më herë pas fotos parë që ti ke lansuar rrjetet sociale, kush je që je, ke qenë shtatzan, u përfol shumë. Sa ka ndiku kja, të ka pengu, që është përfol shtatzania jote, ose diçka? Faktikisht, ndoshta kur është publiku lajmi që jam shtatzan, edhe unë nuk e kam publiku vetë, do më thonë. Më ka pengu pak fakti se është diçka që unë mendoj që unë duhet me dalë edhe me pronuncu, se ndoshta s'kam qefën ose ndoshta kam nëjë komplikim ose, apo kuptane, është pak delikate si ti, si po. Është atëzania mendoj që është shumë delikate dhe mendoj që personi vetë duhet me dalë edhe me të rëgu. Qaja pak më ka pengu, po kështu gjatë sot anis, unë e vetë këmë publiku foto edhe ma kanë... Po, 3 weeks, 6 weeks. Po, prej me edhe ato normal që i kanë pritë dhe më ka arë mirë që dinë, më kanë supportu, më kanë dhënë komplimente që ti si kushta zanë të një ndihë shumë mirë. A ke ndryshu shumë në kile gjatë shtatë anise dhe a ke hongër shumë? A ke... Shumë hongër. Cëllu ka në ushqimi që nuk i ke mujtë një përbalë? Për fatë mi e kështu ushqim... Moj me thonë që ma shumë frutat më kanë hongër, që është shumë mirë, se nuk... Nuk bëjnë damë kurzo? Jo, nuk bëjnë damë, kom hongër qërshia shumë... Edhe ke qëtë në sezonën e ty? Po, mollat shumë i ka kojtë. Për ndryshe, kështos, gjithë shka vala, ka pak. Veç qërshia, di që shdo ditë kom shku, në marketit kom marrë, jem knashtë të hongërë. Të ke pjesat ka nejtë gotë edhe duke, qa për të hazën? Po, më i më thonë që shumë më ka nejtë gotë edhe e vlerësoj shumë. Të jepë më ka nejtë gotë, dhe më thonë, s'kom pasat se më jam marrë i notë, qaqë. Qaj të ka nejtë gati, sa që i notë i skatë? Shumë është kujdes, shumë. So, të qa mus... Se dishen që në fillim të regojnë që jam e rinati dikujt, edhe të qa shumë që mus... Mus duket. Mus duket, po, heq. Fatë mirësë së të ndodhe. Fatë mirësë së të ndodhe. Edhe diska tjetër. Dersa me të pytë lidhe me gjelozina. E gjelozit për në ndje? Po. Të marë parasysh që e punë një punë që ka kontakt me shumë njerë Po. Me aneksin, me një fjallin, një në krejtë si shërtë aneksit. Tu e marë parasysh që qëfar pune ka, apet si jam qatë sa kisha mujtë me konë, mendoj që ka të bëj edhe sa njef personin. Normalisht në fillim, po, pak e kom pasë probleme këtë punën e ti, veç jam gjelozë dhe një masë. Ta shumë shumë pak nërmend, duke po edhe i deni mas. Nuk e te prane asë njerë asë njerë? Jo, e kemi një gjerëzi kështot healthy. Healthy, të shëndosh pa. Të shëndosh pa. Se në kanë tek dëmiza që këmina zë përre. Okej, Argentina, të kremi tash të këni pjesë tjetër, të karjera jo të sëgënktare. Konga e fundi që është lancu bashkë me Ftori Mumajesin ku ishe të. Po. Kjo është bëjt gjatë kohës kur ke qenë të shtatzane, apo se është lancu atë kohë kur ke qenë të shtatzane? Po, është lancu nga djetorim duket. Po, gjërimet kanë qenë gati para, do më thonë nga ditë që është lancu, gati 2 vite kishën kalu që është publiku. Ka pas pak probleme me lancimin, do më thonë si shëmë sigur kur me lancu. Pastaj kaloj, do më thonë, sezona dimni, të pastaj verës snow të shtatke me lansu baladën, e shto të shty, të shty. Pastaj edhe ka fundi në hupen do gjirime. Deri sa në roha. Deri sa o mundum pak me qato qana patë me do plane, me bo një klip. Edhe e veqe lansu, që ashto. Të t'i këthesh muzikës? Po.
Po po, muziken nuk besoj që du milionane është ndo njëherë, se këm pasion, pëlqen, do shta jo aq intenziv si për para, po normal që të pak të një projekt të në vit po. Mirë, kur ke mendu me ju këthy kështë me një projekt? E ke mendu këtë pjesën? Po, po mendoj kur të rritët bebi edhe pak nga të tori besoj filloj apet me një projekt ri. Do të bashkëpunosh? Vashka, vashka da dole. Do të bashkëpunosh me bashkëpunëtor të vjetër që ka bashkëpunosh dhe po? Po, pa tjetër. Po tjetër që me Florin, me Kredi Bahitin, me do më thonë producentat e Three Dotsit, që gjithmonë më kanë përshtat, gjithmonë jëmë di mirë në projektit e tyne, ka me vazhdu prapë. E këndon Noas? Po. Që dojnë kongë e këndon, nësë shumë ty? Me tonë drejten, kongë të mija, kështë si e këndoj. Nuk e këndon? Jo. Një? Sa isha 7 zanë edhe kom dëgju shumë kongë të John Mayer, që i ka kongë matë leta edhe e adhuroj shumë. Edhe kur t'ja këndoj ato, më duke që edhe që të sot edhe i pëlqenë, kështu që këto ma shumë. Ja kom shumë një ditë Tina Turner, What's Love Got To Do With It, me një herë, veç o hipnotizu, po, interesantë. A të kom e pas talentin të në edhe djali? Se di zonën e ka shumë tamil edhe kur qanë edhe kur... Qanë dhe nota? E ka shumë të budë, në që zdi nuk më pengon edhe kur qanë, dhe më thonë, ndoshta edhe... Êshtë një jetë, normal. Ndoshta. Kështu nga... Nga ana duket familja futbolista, edhe duke ka lutë futbol, unë e kom lutë futbol, kur e më kënë e re. Kështë mundet me dalë edhe futbolist? Mundet edhe futbolist. Po pëse ju edhe dyat? Pëse ju edhe dyat? Ja, qa do që ka qef? Qa do që endina i vetin ma? Po më mendoj që mundet me pas talent. Normalisht, të marrë parasysh edhe ti e ki talentin. Okej, okay, Argentina. Nuk e di, unë e kalova shumë mirë me ty, se di se a kalova dhe ti mirë. Shumë ke relaksuse edhe shumë ke mirë ka biseda bashkë me ty. Unë për të falenderoj shumë që e gjithë e kohën pas saj kohë, edhe pse kemi folën dhe ma erët për me arë në intervjisë, për normal, si qenurit nanë edhe tash edhe e martume, është një problem me kohën. Problem normalisht me kohën. Mirë, falenderoj shumë Argentina që gjithë e kohë. Kamera për ty unë kisha ato është një referent, një kongës tane me gëndu dhe me dëgju se të kena dëgju më ti. Edhe mi përshëndet kreta ta që e pa në këtë intervjiz bashkë me ty. Faleminderit shumë edhe juve për ftesën. Në një kongë, cilin kongë po përfa? Pse jo ku ishe të është konga edhe projekti fundit që më pëlqen shumë. Okej. Ku ishe ti, kur më dënon të zoti për ty? Ku ishe ti, kur nuk ndjeja ma trupin tim? Pyes vetën ku isha unë, ku isha unë? Kur dikush ty të dante ma shumë? Falenderoj shumë. Falenderoj të juaj.